Dashuria e Brunos për Florianën, pa dyshim që është një ndër ato dashuri të cilat pëlqehen edhe kur në momentin kur zohet në program, të gjithë janë të lumtur pasi një çift tjetër ka dal i plotësuar nga emisioni dashurisë. Por sigurisht, përveç mjaltit që kjo dashuri sjell, ka dhe nga ato skeptik të cilët që mendojnë se kjo dashuri nuk është reale dhe nuk është e vërtet. Madje, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk ngurojnë për t'ua thonë këtë gjë në sy, jo vetëm çiftit, por duke e thonë dhe në deklarata të ndryshme, në rrjete sociale, në studio televizive apo kudo qofshin. Padyshim, jo çdo kujt do t'i pëlqejë lidhja që ti krijon. Por e rëndësishme është që ti vërtet të ndjesh që lidhja jote është me baza shumë të forta, ashtu si që ka qënë deri më sot një ndër lidhjet e Andit dhe Melisës, pasi mund të themi se është e vetmja që i ka rezistuar të gjitha kohrave. Nuk e dim se si do tjetë rrugëtimi i Brunos me Florianën, por shpresojmë që fundi i tyre të jetë akoma më i lumtur. You